kaq, nuk flasim. Enton. Faleminderit. Po. Se Entoni s'ka folur. Po çfarë flasim? Dëgjove pra tani. Se padi shumë gjëra. Shumë gjëra. Okej, po për këtë të fundit paktë. Për të fundit është ishte kjo që a bëhet apo s'bëhet apo a duhet bashkuar apo s'duhet bashkuar. Apo të dyja. Mund tas edhe për të dyja s'ka. Ora, a ka shpresë Shqipëria ky është Elbi? Këtu vjen diskutimi. Shpresa vdese fundit. A ka shpresë se ju që nuk ka? Dhe çdo njeri që i thot që ka, po gënjen dhe është të gënjistar. Tani, po këtë the, këtë the. Tani, të pak të mos dredhën nga e që the. Gjatë gjithë emisionit ke thënë që ky vend nuk bëhet, praktikisht. Po, ky ishte diskursi. Diskursi ishte, Rama ka lekët, ky është kshu, çdo njeri që thot kundër të gënjen, nuk thot të vërtetën, çdo njeri që praktikisht ka një shprehje se gjëra mund ndryshojnë është populist, me pak fjalë po i themi njerëzve, shikoj, shkoni në shtëpi, bani Ramën, e kupton? Kjo është e pavërtet. Jo, s'është fare e pavërtet, njerëzit që i kanë ndjekë mund ta verifikojnë. Nëse të pëlqen e vërteta, çfarë mund tani dini, nëse që këtu tani që ke probleme me reflektimin këtë pikë, po e lëm si diskutim. Me reflektimin, po, padyshim. Kam probleme me reflektimin. Po, padyshim se nuk arrin ta kuptosh që gjithë diskursi që bëre ishte pesimist. Pra, ishte për të thënë njerëzve që zbohet. Do t'i them, do të gënjej. Ora, qoftë ti je bindur, mos i gënjej, valla. Thuaj njerëzve mos më votoni kot se mos fitoj dorë, valla. Në rregull. Mos i gënjej. Thuaj të vërtetën, por është e vërteta që ti beson. Unë besoj dhe Adriatiku beson që Shqipëria mund të ndryshojë. Ne besojmë që Edi Rama nuk është aq i fuqishëm sa ti mendon, nëse njerëzit shkojnë të votojnë, nëse njerëzit do të dëgjojnë ty dhe thonë që ky zbohet, se ky vjet para, ata i vjet votat e tjerë, ata njerëzit nuk do të votojnë dhe Edi Rama do të vazhdojë edhe nja 20 vjet tjera. Po pëlqen siç kanë qenë 3-4 vite. Politika zotri, politika është realitet, realitet që prodhohet. Nëse ti dekurajon njerëzit, ai bëhet fakt. Nëse ti inspiron njerëzit dhe inkurajon njerëzit bëhet fakt. Nëse se kupton këtë, atëherë nuk arrin të kuptosh thelbin e politikës. Politika është arti i pamundurës. Njerëzit të cilët nuk besojnë ke ndryshimi nuk do të merren politikë. Mund të merren me 1000 gjëra tjera, por nuk do të merren politikë sepse në thelb vrasin edhe atë pak shpresë që ka. Shiko, Shqipëria mund bëhet, ja ka dalë të rrëzoj diktator në 1990-ën, pa dyshim, që do t'ja dalë të rrëzoj edhe, do t'a rrëzoj edhe Edi Ramën, me ose pa zotë i shërë. E ki gabim si diskurs, por absolutisht si gjerë. Barovë, atë, mund të them dy fjallu pandër prera, po... Jepi, pa mërë. Po, Abileka mi, do t'a mbyllë Abileka në fund. E para, nuk është e vërdet e sa po the që unë thashi nuk bëhet. E para. Leksione optimizmi nuk i pranoj, të falenderoj, nuk i pranoj. Nuk i kisha për votuesit. Se unë po mos kisha qenë optimist, edhe po mos shikoja për tej, edhe mos shikoja në të ardhme, nuk do isha këtu ku jam. Dakor, leksione optimizmi nuk mi jep dot. Sepse për të bërë diçka duhet ta imagjinosh njërë. Dakor, por për ta bërë, duhet kuptosh dhe cili është problemi. E duhet të dish edhe çfarë nuk duhet të bësh. Ju vinë mirë, apo ju vinë keq, mua, unë s'kam qatë bëj. Nuk u duhet keqen. Dakor, por thjesht po ju them, që një alternativë duhet jetë e vërtet, duhet jetë e besueshme, duhet bëj kontrastin. Dhe nuk fitohet besimi njerëzve duke u thënë, ne do bëjmë këtë, do japim këtë, sikur jemi në pazar. O, ky është vizioni im, unë kshu e shoh. Mund të duket, unë besoj që rrugë e shkurtër nuk të qonë në vëndin e duhur. Nuk është zgjidhja. Po, rrugë gjatë mund duket me vështirë, mund të duket me pamundur, dakord, por njerëzve ju do thënë e vërteta. Nuk ju do folur për gjëra, njerëzit nuk ikin sepse nga sistemi elektoral. Njerëzit ikin sepse nuk bëjnë dot asgjë këtu. Sepse ai sipërmarrës i vogël, dakord, nuk vendos dot as çfarë ujë të shesi në biznesin e vet. Por edhe këtu, edhe këtu me zotin Abileka. Më dëgjoj se vonda nis kam nevojë të ma provosh ti, është mirë apo s'është mirë, dakor? Ti unë do të dëgjova, më dëgjoj ti tani. Vazhdo. Lëri tani këto. E kam mirë apo kam keq? E diu çka kam e vendosë njerëzit. Dakor, po merresh, po merresh, po merresh. Ky është problemi, dakor? Kjo është. Dhe nëse ti ke një zgjidhje me një vend të varfër, me kaq para, me kaq pak para sa ka ky vend, thjesht kjo është një gënjeshtër. Sepse nëse ka një të ardhme në këtë vend, dhe nëse mund të ketë një ditë një mirëqenie, më mirë se që janë, kjo do vi përmes rritjes ekonomike. Si do i rritjes ekonomike? Në përmjet të apjes e mundësive, apjes ekonomisë, dhe për këtë duhet të flasim. Si janë kundra, asë jo duke thënë, dhe jo duke thënë, do bëjmë namin. Edi Rama, i thonë ju, ka kapur ekonominë, edhe ky është problemi, nuk është sistemi elektoral. Por ti mund thua se do të flasësh për thelbin, ne di që është për thelbin. Na thuajnë një gjë që është problemi. Na thuajnë një gjë që është dimër. Po pra, rriten pensionet nëse pra. Ne mund të themi që kjo është ekonomia, zoti Sheh. Dakor, dakor. Po u rrit ekonomia nesër.
Rriten pensionet? Sigurisht. Po nuk u vot buxheti. Rriten pensionet. E kishte në sensin që ti e premtove sigurisht kishte ndorë që tani. Një propozim kërkon një analizë, të kapësh thelbin. Kërkon analizë. Ti ke analiza pra tash. Problemi është analiza kanë kaluar ti njerëzore për të kuptuar se kush kanë bilekat. Shiko, ti e ke intelektualin, qytetari zakonçeve kanë barkë burr, çe thua burr. Ti e ke kështu e mendon se qytetari mund të jetë i varfër, ai ndjen për ditë burr. Ai shkon për të paguar edhe ka xhepin bosh. S'ka nevojë për analiza qytetari. Qytetari ka nevojë për zgjidhje. Nëse nuk e ke zgjidhje, s'ka problem e kemi ne. Unë zgjidhje kam. Po jepja pra. Kjo është zgjidhje që keni ju, po unë po them që kjo zgjidhje nuk u çon as dikund. Në rregull. Po ju po unë po them. Po çka mos ta voton ne ti, mos çka do të ndërtojë njerëz të tjerë. Unë po them thjesht që zgjidhja nuk vim përmes, po tham ne do bëjmë un kryeministër e do rris pensionet. Problemi i Shqipërisë nuk është se vjedhën arkat e shtetit edhe s'ka ose pak nuk është vetëm. Nuk është vetëm ai, se di që ta ka shteti, për mëshkë. Prit me një sekondë, Vidhet o vidhet në shteti. Përmbyllë se e tja fjallën e ndonit se doja dhe ta mbyllë e me një pyrit i me shtetit, për ju. Për kapjen ekonomis. Or ju me ndoni se do... Ju me ndoni se pret njerëzit po presit tani edhe do vini ju, edhe do thoni që do bje e mira nga qeli, të jetojnë më mirë, do vini ju, edhe do bje e mira nga qeli. Po debato me veten tu, se s'ka asina në stanjë. Do bëhet fush me lule, sepse ato pak para që janë... Po bën debat me veten. Jo, po të shpjegoj ty, po të them ty. Po s'po shpjegoj një gjë, se s'ka asina në ekte. Për të do të flasim për thelbin. Por e lëtë duhet, u më thëmë që do bëjmë. Me populiste. Enton, të lutem, që ta mbyll me një pyetje. Do të mund i ramon me atë në atë tren. Diferenca është këtu, në ndojumë. Që? Zoti Shej, duke qënë biznesmen, duke pasi raporte me ekonomin, është pak më racional dhe ndron pak më pak. Po mendoj që do ndroj shumë për atë punë, po e di sa e vështirë është. Ose e shpreh pak më pak. E di sa. Këtu s'është problemi për të matur kutin e zhvillimit. Shqipëria zhvillohet duke mjafton mos kesh një dut të Shqipëria zhvillohet. Kjo është rëndësishme shumë. Pra, parimi numër 1 është në Shqipëri mos tjetë i kryeministri Ajdut. Dhe këtu fillon rritja. Parimi është shanset e barabarta për biznesin, mos kesh një kast biznesmeni, biznesmenësh të emëruar, të cilët bëjnë çfarë do partia dhe japin dhe ushqejnë nga buxheti i shtetit. Kjo bëhet dhe këtë besoj që e bëjnë të tre. Pra, parimet bazë të zhvillimit i kanë tre, konceptet pastaj janë të ndryshme. Dhe problemi është që në vend bashkohen të parimet, ta përplasen të konceptet. Jo, në unë problemi i parë është, le të bashkohen të parimet. E dyta është kjo,